La Merkel, Kanzleră germaniză, președinte Franței Emmanuel Macron. Die im Bașc. Staatspräsident Emmanuel Macron in Berlin ist. Und zwar zu einem Presidenti Franței, Emmanuel Macron, în Berlin, Regierungschefs aus dem westlichen Balkan. Që të mirëpresim vendet e Ballkanit Perëndimor Der Europäischen Kommission, Frau Mogherini. Dhe gjithashtu edhe prezencën e zonjës Mogherini dhe bashkë që të jemi këtu në mënyrë që të njoftojmë edhe një herë për perspektiven e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe punën që edhe Komisioni Evropian duhet të bëjë dhe që të merremi edhe pak a shumë me çështje të ndryshme të Ballkanit Perëndimor në mënyrë që t'ju japin një shtysë më të madhe vendeve të Ballkanit Perëndimor bashkë Gjermania dhe Franca që në mënyrë që t'japin një shtysë sepse ky rajon është edhe në interesin ton, interesin e Bashkimit Evropian dhe ashtu siç mund të keni parë se kemi një rast në Maqedoninë, siç ka qenë problemi me Maqedonisë dhe Greqisë dhe që na ka dhënë një shpresë për të zgjidhur çështje të ndryshme. Dhe për këtë kanë kontribuar Greqia, por njëkohësisht edhe Bullgaria, kryeministri Bojko Borisov në mënyrë. Por megjithatë përveç atyre ka edhe shumë tema të tjera dhe një prit sidomos gjatë darkës do të diskutojmë siç është çështja e Kosovës dhe Serbisë në mënyrë që të shohim se çfarë mund të bëjmë në mënyrë që t'i sjellim në një drejtim të duhur këtë vende dhe shpresoj që të kemi një diskutim shpresdhënës që të diskutojmë në lidhje me këtë çështje. Es können keine Abkommen gemacht werden zu Lasten anderer, die dann die Folgen zu tragen haben. Und das rechtfertigt eben auch genau dieses Format. Es ist ein informelles Format, es ersetzt nicht doja që të njoftoja se kjo nuk është një format zyrtar, është një takim informal në mënyrë që të diskutojmë çështje të ndryshme të përgjithshme, por edhe bilaterale dhe njëherë dua ta falenderoj presidentin francez që ka ardhur në Berlin dhe kjo është një shpresoj që të kemi një diskutim shumë të qëndësishëm, qëndësor në mënyrë që të vazhdojmë procesin tonë përpara. Merci Madame la Chancelière, chère Angela, et je suis très heureux en effet d'être aujourd'hui à Berlin et de poursuivre les initiatives communes que nous menons sur plusieurs sujets. Il y a quelques semaines, vous étiez à Paris pour qu'ensemble nous puissions discuter avec la Chine. Aujourd'hui, nous traitons ensemble d'un sujet européen au premier chef et je pense que c'est aussi comme ça que nous concevons l'efficacité de la relation franco-allemande et notre volonté de faire ensemble. Je n'ai rien à retirer à ce que vient de dire à l'instant Madame la Chancelière. La volonté, ce que nous avons voulu, c'est pouvoir dans un cadre informel réunir en effet les Balkans occidentaux et avoir une discussion ouverte sur les cas évidemment les plus sensibles et plus largement sur la stabilité de la région. Parce que nous considérons que c'est au premier chef une affaire européenne, il y a beaucoup de partenaires concernés, mais c'est aussi de facto notre stabilité qui en dépend. Et à ce titre, les derniers mois ont montré que les progrès sont possibles. Nous sommes une vingtaine d'années après des conflits qui ont profondément déchiré les Balkans et cette région, conflits, comme vous le savez, où la France a eu un rôle tout particulier. Et avec l'accord de Prespa, nous avons vu qu'il était possible de régler des différends qui semblaient indépassables. Et quand les dirigeants décident de s'impliquer, il faut là en effet remercier messieurs Borisov, Tsipras et Zaïev, eh bien on arrive à trouver une solution très concrète et à passer outre. Et donc, moi je vois deux priorités principales dans nos discussions d'aujourd'hui. La première, c'est évidemment de parler
du cas très concret de la Serbie et du Kosovo, avec la volonté qui est la nôtre que des discussions puissent reprendre. Nous n'avons pas l'intention de prescrire une solution à Parlamentit të ndëruar Belgrade et shikuesin, Pristina, jemi me mais këtë bien la transmetim të volonté, drejt për drejt nga d'abord Berlini, à ku regarder presidenti le plus francez options është duke possible, mbajtur de një se konferencë për media dépassionner bashkë me le débat kancelarin et gjermane à permettre Angela Merkel, d'avancer sans dhe tabou. siç mund edhe Et ta sans qu'il y ait kuptoni de për nga crispation rëndësia, régionale qui duket ne se naisse gjithë ky summit është i përqendruar kryesisht në Nous avons tous çështjen e travaillé dialogut ensemble mes Kosovës dhe sur les Serbisë, deux duke parties pasur immédiates. parasysh se çështja mes Maqedonisë Veriore dhe Greqisë tashmë është zgjidhur. Në këto momente presidenti francez është duke shpjeguar rëndësinë e këtij samiti dhe njëkohësisht është duke shpjeguar se në darkën informale do të diskutohet kryesisht rreth dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe stabilitetin që ky proces duhet të sjellë për vendet e Ballkanit perëndimor. Pak më herët, presidenti francez e falenderoi kancelaren Merkel për këtë iniciativë dhe njëkohësisht për angazhimin e saj në mënyrë që të mbledhë të gjithë liderët e vendeve të rajonit të Ballkanit perëndimor në këtë summit. Siç mund edhe ta keni kuptuar, tashmë rreth një orë më vonë pritet që të gjithë liderët e vendeve të Ballkanit perëndimor dhe njëkohësisht edhe presidenti francez dhe kancelarja Merkel bashkë me drejtuesit e Bashkimit Evropian do të jenë në një darkë jo formale, ku siç tha dhe kancelarja gjermane Angela Merkel, do të diskutohet kryesisht mes të tjerash në mënyrë të veçantë për çështjen e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Njëkohësisht në këtë moment presidenti francez është duke diskutuar pothuajse ose është duke folur pothuajse veç e veç për secilat vendet e rajonit të Ballkanit perëndimor. Në këtë moment është duke folur për Bosnjë dhe Hercegovinën, ku si pikë kruciale përmendet sundimi i drejtësisë dhe stabiliteti që duhet të sjellë në çështjet e sigurisë. Presidenti francez në këtë moment është duke shpjeguar se bashkëpunimi i vendeve të Ballkanit perëndimor është shumë i rëndësishëm për integrimet e vendeve të Ballkanit perëndimor. Voilà, à mes yeux, les priorités de cet agenda. Je remercie à nouveau Madame la Chancelière, chère Angela, pour son invitation et la réunion que nous allons avoir. Und nun gehen wir an die Arbeit. Dhe tani në këto momente kancelarja gjermane tha le të fillojmë dhe le të vazhdojmë të punojmë. Pam pra konferencën për shtyp të kancelarës gjermane Angela Merkel dhe presidentit të Francës Emmanuel Macron.